Zoti Kamil, që për çfarë ishit sot në spa? Po, përshëndetje. Unë ndodhem sot këtu para spakut për prokurorisë posaçme për hetimin e korrupsionit edhe krimit organizuar, për depozituar faktet dhe provat në lidhje me një kallëzim që ne kemi kryer para 3 ditësh, Partia Demokratike në drejtim të shtetasit Gentian Myrto, kryetarit të njësisë administrative të zonës së Vaqarit, në lidhje me një denoncim që na ka ardhur nga qytetar të zonës së kësaj njësie administrative. Në zbatim të nenit 283 të kodit procedurës penale, si persona në djeni të faktit dhe të çështjes, kam bërë detyrën time ligjore, kam zbatuar ligjin dhe kam dorëzuar së bashku me zyrtarët e Partisë Demokratike kallëzimin penal pranë kësaj prokurorie për hetimin e kësaj ngjarje. A më mesi aroni kam... që është kallëzimi dhe... Kallëzimi ka të bëjë me krim zgjedhor, me korrupsion aktiv dhe pasiv dhe korrupsion zgjedhor. Do t'i kërkoja spaku dhe prokurorisë posaçme të kryej detyrën, të zbatoj ligjin, ta hetoj plotësisht këtë ngjarje dhe provat dhe materialet që ne kemi depozituar për të bërë transparencë për publikun dhe për të patur më në fund zyrtar të cilët shkojnë para drejtësisë dhe ndëshkohen. Në këtë vend ka ardhur momenti që të marri fund pa ndëshkueshmëria. Është e paimagjinueshme për mua si një djalë i ri që kam 12 javë që jam në fushat dhe në zonën e njësisë administrative të Vaqarit, pothuajse në një nga dy familje ku takoj çdo ditë dhe ku shkoj, banorët mankohen se u është vjedhur dhe u është grabitur prona dhe askush nuk merr masa. Në vijim të gjithë këtyre ankesave dhe këtyre shqetësimeve që më kanë ngritur banorët për padrejtësitë që u bëhen, kemi marrë dhe këtë provë dhe këtë fakt që unë kam dorëzuar, kam detyrim ligjor ta dorëzoj pranë prokurorisë, prokuroria e posaçme të bëjë detyrën e saj për të zbardhur ngjarjen dhe për të folur mbi këtë çështje. A mund të kemi më konkret? Sepse nuk dua të ndikoj në çështje. Kam dorëzuar faktet, flitet me një pazar për një pazar nga ana e kryetarit njësisë administrative në lidhje me lehtësimin e procedurave për blerjen e një toke, kërkohet rishfet, kërkohen para, gjithçka do të bëhet publike dhe transparente, besoj edhe brenda ditës së sotme, sepse unë sigurisht edhe do të publikoj diçka pak më vonë në lidhje me rastin fjalë. E rëndësishme është që qytetarëve t'i krijojmë sigurinë që zëri i tyre dëgjohet, që të gjithë duhet jenë të barabartë përpara ligjit, dhe që nuk mund të vjedhet prona e qytetarëve, nuk mund të vjedhësh qytetarëve gjithçka mundin e një jete, dhe askush të mos mbajë përgjegjësi, dhe persona të gradohen. Personi në fjalë, kryetari i njësisë administrative të Vaqarit, Gentian Myrto, ditën e djeshme ka patur zyrtar të komunës të njësisë administrative, shoferin Bledar Gogën, punonjës i kadastrës në këtë njësi, së bashku me djalin e Xhaxhait të këtij banditit, hajdutit pronave Gentian Myrto, të cilët janë kapur në flagrancë duke shpërndarë ushqime me lista legalizimesh me vete, me karta identitetin makinë, dhe janë manipuluar provat brenda në komisariatin nr. 6. Unë i kam publikuar dje me video ku shefi i krimeve të komisariatit nr. 6, Islam Haka, ka manipuluar provat. E kemi me video, e kemi bërë publike dje, ka lejuar manipulimin e provave. Kjo pa ndëshkueshmëri duhet marrë fund. Duhet marrë fund një herë mirë. Një pyetje. Paka shumë dje një të situatë ka ndodhur në Elbasan, ku struktura e mbrojtjes të votës ka ndryrë fillimisht në një situatë paka shumë të ngjashme si kjo që huaj që po denoncon, dhe më pas ka ndodhur një ngjarje mjaft e rëndë. Juve a keni një strukturë të tillë të mbrojtjes të votës në shtabin tuaj, po themi, në organikun? Nuk ka të bëj. Unë ju them diçka, ne jemi gjatë gjithë orëve të ditës, por edhe gjatë orëve të natës, në gatishmëri për të garantuar që procesi i datës 25 prillit i votimit të jetë një proces tërësisht transparent. Të kemi zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ne kemi djem të forumit rinor të Partisë Demokratike që gjatë gjithë ditës janë në terren, punojnë me qytetarët, sigurisht bëjnë fushat, po bëjnë fushat në bazë programit, në bazë ideve. Un kam dalë në fushat për të paraqitur programin e Partisë Demokratike, për të paraqitur alternativën që ne kemi. Nuk kam dalë me banditë në fushat dhe nuk kam ndërmend të intimidohem nga banditët. Ndaj dhe jam sot këtu për t'i thënë çdo qytetari që mos keni frikë, edhe banorëve të njësisë administrative të Vaqarit që u kam takuar me qindra e mira për jush, mos keni frikë. Cilat janë provat që ju depozituat ditën e sotme? Kam depozituar një USB me një material që më është dorëzuar nga një qytetar në një nga takimet elektorale që un kam zhvilluar
në zonën e Sharrës, që është në territorin, e kam dorëzuar është një audio përgjim, që e kam dorëzuar në prokurori. Prokuroris i takon të bëj verifikimin, edhe transkriptin e plot e kemi dorëzuar në shkresën bashkëlidhur, në kallëzim, transkriptin e plot të bisedës, ku flitet për pazar, për toka, për 10 mijëra euro që kërkohen, për t'i dhënë qytetarit një shërbim që i takon, pa lek, për t'i facilituar një shërbim që i takon mbas ligjit. Kështu që gjithçka është transparente dhe ta bëj prokuroria detyrën e saj. Un kam për detyrë në zbatim e them dhe një herë, neni 283 të Kodit Procedurës Penale, si një qytetar që janë vënë dinjitë një krimi, ta denoncoj. Un kam ardhur të bëj denoncimin. Punën duhet ta bëj prokuroria. I them të gjithëve atyre që e çojnë ndërmend që të prekin votën e qytetarëve, votën e demokratëve, votën e opozitarëve, votën e atyre që me zor presin datën 25 prill. As mos sa çojnë në përmend. As mos sa çojnë në përmend. Shqipëria duhet t'i jap fund periudhës tranzicionit, ne duhet ndahemi një herë mirë nga tranzicioni, nga zgjedhjet e manipuluara dhe duhet hapim një epokë të re pas datës 25 prill, një faqe të re për një Shqipëri normale. Me datë 25 prill, Shqipëria fiton dhe Edi Rama do të humbasë.